Në kuadër të muajit antitrafik që ka të bëj me parandalimin e trafikimit të qenjeve njërzore, në pedonalin e qytetit të Shkodrës u zhvillua një aktivitet ndërgjegjësimi mbi domosdoshmërinë për thellimin e luftës në këtë drejtim. Kjo veprimtari koordinohej nga Ministria e Brendshme në bashkëpunim me disa organizata joqeveritare, organet e pushtetit vendor dhe institucionet në funksion të shërbimeve sociale. Aktiviteti synon sensibilizimin, ndërgjegjësimin e sa më shumë personave e popullsisë së gjithë njerëzve në lidhje me fenomenin e trafikimit të qenieve njerëzore. Ne jemi një 10 organizatorë që punojmë kundër trafikimit të qenieve njerëzore, qoftë në parandalim, qoftë në ndihmë direkte me viktimat e trafikimit të qenieve njerëzore, qoftë edhe me sensibilizim ose me ndërgjegjësim. Dhe ky aktivitet është një prej aktiviteteve me anë të cilit ne realizojmë ndërgjegjësimin e popullsisë. Gjatë këtij aktiviteti u shpërndan fletpalosje me informacionet e domosdoshme mbi rrezikun e trafikimit të qenieve njerëzore. Në të njëjtën kohë, u hap dhe një kuti në të cilën tregoheshin histori reale të personave të trafikuar. Po ashtu, të pranishmit firmosën një marrëveshje me anë të së cilës pranojnë të jenë sa më pranë atyre që rrezikohen nga ky trafik dhe të denoncojnë brenda një kohe sa më të shpejtë në polici.